Gjykata e Tiranës pushoi një nga procedimet për protestat e kryera në Unazën e Re. I proceduar ishte edhe ish deputeti i Partisë Demokratike Klevis Balliu. Ka qenë vetë prokuroria që erdhi në gjykat me kërkesën e pushimit të hetimeve për organizim dhe tubim të palishëm. Prova s'kan as fakte, s'kan as gjë dhe marrin 2-3 efektiv policie, të cilët shpifin ndaj banorëve të Unazës, qytetarëve për t'i arrestuar ato edhe përfaqësuesve të opozitës. Dhe nuk ka se si tjetë ndryshe, kur policia shtetit është mbushur me sigurim sa shtetit. Nga Gjovalin Loka, te Dervishaj, tek Shkëmbi, që kalojnë dhe vetingun dhe kanë qenë sigurim sa të shtetit. Dhe këto janë norma në sigurimin e shtetit. To t'i mëson shkolla e sigurimit shtetit që të shpifin për qytetarët, për t'i arrestuar qytetarët. Dhe kjo është produkti. Dhe sot, mbas një viti e gjysë, që kemi ardhur këtu për ditë dhe ju e dini fare mirë se keni qenë këtu gjatë gjithë kohës, të gjitha mediat duke transmetuar edhe banorët, edhe përfaqësuesit e opozitës nga këto dyer gjykatash, dhe sot vinë dhe thonë pushojmë çështjen, sepse s'kan prova, po këto nuk është se s'kan prova për këtë çështje, s'kan prova për asnjë çështje, se që të kesh prova duhet të ketë krim. Këtu nuk ka patur krim nga banorët e Unazës, nuk ka patur krim nga opozita. Këtu ka patur krim nga Edi Rama. Është Edi Rama i cili ka vjedhur tek Unaza, është Edi Rama i cili ka ushtruar dhunë ndaj banorëve të Unazës, është Edi Rama që po vjedh shtëpiat e qytetarëve për të ndërtuar kullat e oligarkëve. Më thoni ju, pse nuk ka një hetim për Salillarin? Më thoni ju, pse nuk ka një hetim për kompaninë e Salillarit që ka qenë i përfshirë nga fillimi në aferën korruptive të Unazës duke marr pjesë tek tenderimet fiktive po bëheshin tek Unaza në rastin e parë dhe janë plot 3 dosje të Unazës, njëra nga cilat është në SPAK dhe dy të tjera janë te prokuroria e Tiranës. Dhe sot nuk kemi asnjë vendim për ato. Ndërkohë që këta qytetarë kanë qenë nëpër burgje, janë dhunuar, dikujt i kanë thyrë këmbën, dikujt i kanë thyrë dorën, tu nuk ka asnjë përgjegjësi. Dhe prandaj sot është momenti më i mirë për të parë në sy më në fund të vërtetën, që kjo është një qeveri hajdutësh dhe janë gati të bëjnë gjithçka, të dhunojnë dhe të arrestojnë qytetarët e lirë për të vazhduar vjedhjen e tyre. Por koha e tyre po merr fund.